Ju përshëndes, Flori, jam sërish në Fakultetin e Shkencave të Edukimit, aty ku mëngjesin e sotëm janë arrestuar 7 pedagog me urdhër të prokurorit prokurorit Seferi. Është një hetim disa mujor, duhet theksuar që pas disa mujësh që hetohen nga prokuria e Elbasanit, është bërë i mundur mëngjesin e sotëm shoqërimin në policinë e Elbasanit të 7 pedagogëve të cilët dyshohet se kanë marrë para në dorë nga studentët të cilët nuk kanë marrë provimet e vjeshtës. Kanë qenë studentët ata të cilët kanë iniciuar hetimin, ndërkohë që menjëherë pas të denoncimeve nga ana e studentëve kanë nisur hetimi prokurisë Elbasanit dhe pas disa muajsh hetim mëngjesin e sotën sa po kanë bëritur në Fakultetin e Shkencave të Edukimit në Universitetin Aleksandër Gjuvani të 7 pedagogët janë shoqëruar në policinë e Elbasanit dhe mbi ta rëndon akuza e korrupsionit pasiv. Duhet theksuar se të 7 pedagogët janë arrestuar dhe po merren në pyetje nga policia e Elbasanit, ndërkohë që edhe një person i tetë është arrestuar nga policia e Elbasanit dhe ai është Gazment Hodaj, dyshohet që ka luajtur rolin e sekserit. Si është arrestuar apo vazhdon ende që tjetë në kërkim, Elira? Burime zyrtare më bëjnë me dije se personi i cili ka luajtur rolin e sekserit është arrestuar dhe është në policinë e Elbasanit. Madje arrestimi është bërë që mëngjesin e sotëm kanë qenë të dhëna konkrete dhe një hetim disa mujori i prokurisë e Elbasanit i cili pasi ka bërë të mundur të gjithë mënyrën që duhet jetuar, ditën e sotme ka dalë me veprime konkrete. Madje sapo iku një fugon i policisë e Elbasanit, ku përveç fugoneve dhe policë, aty kishte edhe prokuror të cilët që për mëngjesit të sotëm deri në këtë moment e pak minuta para se të hynim në transmitim live iku fugoni i fundit, ku janë bërë i mundur e gjithë sekuestrimi i dokumentacionit për të ndihmuar hetimi dhe për të zbardhur të plotën nëse ajo që thuhet nga studentët dhe denoncimi i ardhur nga studentët, të cilët 7 pedagogët janë përfshirë në korrupsion pasiv dhe kanë pranuar lek nga studentët për të marrë apo për të kaluar lëndët e tyre në vjeshtë të cilët nuk i kanë kaluar, atëherë prokurori do të vazhdoj dhe do të zbarë të gjithë hetimin e plotë. Nuk ka të dhëna konkrete nëse do të vijoj të jenë të arrestuar apo jo, me gjitha të ajo që bëhet me dije deri tani nga prokuria e Elbasanit është se hetimi vijon dhe për të 7 pedagogët është dhënë masa e detyrimit të paraqitjes, ndërkohë që është marrë edhe vendimi për të pezulluar nga puna. Detyrim paraqitje dhe pezullim nga puna për... Në Fakultetin e Shkencave të Edukimit të cilët por për të kuptuar Elira, dua në fakt që ta